Do të shkojmë tani në qytetin e Pogradecit për të takuar përmjet një lidhje Skype me Niku $2. Në fakt është një djal i cili është me nanizëm, por në fakt ka shumë ambicie, shumë ëndra për jetën e tij. Para disa kohësh ka fituar dhe punën e tij të parë dhe sot e kemi përmjet Skype-it për të na treguar për këtë punë të re dhe patjetër për jetën e tij në Pogradec. Niku, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi të flasim së bashku, je në Pogradec, në qytetin e bukur të Pogradecit. Fillimisht të komplimentoj dhe patjetër të uroj për punën e re. Faleminderit nga zemra. Niku, fillove punë si kamarier pas shumë peripecish dhe pas një kërkim të gjatë në fakt për punësim. Ti më në fund gjetë një punë, ke një punë sot si kamarier. Më trego pak gjithë këtë rrugtimin tëndë deri sa ke mbritur të fitosh vendin e punës. Themi një se është një rrugtim i gjatë shumë, po edhe pak i vështirë, sepse e vështira është tek njerëzit. Duhet t'i njohësh aq mirë, po duhet t'i kesh edhe aq afër që të fitosh diçka, atë që kërkon. Të kesh atë që mundohesh ta kesh tënden e të bësh mirë sa më shumë. Niku, ti je vetëm 27 vjeç, por patjetër ke shumë për të treguar, sidomos për sfidat, për shkak të nanizmit. Më trego pak si i ke përballur komentet dhe paragjykimet në qytetin tënd. Unë jam një tip që i marë komentet gjithmonë me të qeshur. Sa do le t'jetë një koment i ndyrë, apo një koment negativ, ku i thojnë, unë e marë komentin edhe e bëj për veten ti me të bukur. Nuk e shqetësoj shumë veten në që se mi japi njërësit komente negative. E marë komentin edhe e bëj për bukurin ti me, e shprej të njërësit pa më mirë. Kur thua komente, qëfar loj komente është ke marë dhe si ke transformuar në diçka pozitive për jetën tënde? Marë komentet që kam figurën, që jam dhe e tregoj, atë komentet që tregoj njërëzit e apë me qeshu me argëtim, që e kuptojnë vetë ata se qarë tipi jam se nuk mërzitën kolaj. E marë tamam jetë me sportivitet, nuk e vrasë me ndjen fare për shemë që e tha personi këshu apo tha tjetëri këshu. Po kjo të ka ardhur pas shumë kosh, apo që në fillim ke qënë kështu? Këshu që në fillim, këshu. Kështu që në fillim. Në fakt në Pogradec thonë që je një djalë që nuk mërzitë shkurt dhe çdo sfidë kalon me sportivitet, ashtu si kurse the dhe ti vetë. Po, ky karakteri yt nga buron, pse ke vendosur të jesh i fort dhe në fakt është një fort shumë e madhe që komente negative ti transformosh në diçka pozitive? Më shumë e ja për vetën time, sepse një jetë është. Se ta marë jetën ti me mërzitje dhe me shkëputje të ndyra. E japë ta mamë jetën ashtu si që janë të gjithë për shemë. Si i gjati edhe i shkurti, si i dopti edhe i shëndoshi, një loj janë. Edhe e japë edhe për vetën ti me një loj, si gjithë tjërë, si që janë tjërë të jam edhe unë. Nuk e shqetësoj vetën shumë. Bravo, të lumt për sinceritetin edhe kurajon. Niku, më trego pak për fëmirin tënde dhe për familjen tënde. Në shtëpin tuaj je i vetmi që ke nanizëm? Po, jam i vetmi, jam në një familje shumë e dashur, jam rritur me babë, me nënë, me vlezër, mjaftë të mirë, me dashurit të madhe, dhe më mbrojnë shumë, për shdoj gjemë më mbrojnë shumë. Më kanë dhe në përkrau sa erë, nuk më kanë dhe në poshtë, dhe them që si familja nuk ka. Me ndimin e familjes ka metur edhe shumë. Ashtu është. Si ka qenë fëmiria jote, sidomos ato vitet të shkollës, pa tjetër bullizmi ka qenë prezent në jetën tënde, më trego pak për ato vite. Shumë e vështirë, sepse shumë i veçantë, ndaj shumë njërës vesh, shumë përbuzje dhe shumë negative, komente negative. Ka marë në kuptim që janë abitur se s'kishim paras njërë personë si qa mune në shkollet, në universitetet. Pa tjetër të kanë ardhur komente. Ndërko, ke vazhduar shkollimin tëndë? Ke studuar diçka? Po, kam studuar për teknologi informacioni në shkollet të lartë në Korç. Po, pse kishe kaj që të vështirë të gjesh një punë? Qëfar të pengonte? E vështirë se përte me trupin, nuk jam si gjithë edhe mendoj nëse a e bej dot e a rej dot.
Unë nuk them që nuk e bëj apo, unë e marr me guzim dhe arri e bëj. Jo vetë këtë punë, por çdo lloj pune tjetër. E prandaj po dale po shprehem tamam si jam Niku edhe dua të bëj më shumë. Jo se kjo punë, po e më shumë të tjera. Që të vërtet më shumë të dinë se çfarë tipi jam edhe sa bëj për veten time edhe për njerëzit që më rrethojnë. Ke tentuar të aplikosh për vend pune për atë që ke studiuar dhe të kanë refuzuar? Po, më kanë refuzuar edhe s'kanë pranuar për arsye që mendojnë se të bëj. Kam trupin edhe mendojnë se të bëj, të arrin. Po njëri u varet tek trupi, varet tek truri. Po pati trurin e gjithë. Absolutisht. Dhe ndërko ti vazhdove të kërkosh punë edhe më në fund pas shumë kosh kërkim, sot ti ke një punë, por si kamarierë, pra nuk je në profesionin tëndë. Po, edhe dua më shumë të kem një punë më të mirë se kamariri, se kamariri nuk tem se është punë e keqe, po thjesht një punë që të mbanë gjatë, të mbanë me fortë. Po dua një punë sa më tetë, një punë më të mirë, për shembull me plot njerëz, të ka të bëj me çdo gjë. Jo vetëm kamarir, por për çdo gjë. Patjetër. Si e gjete këtë punë? Pas sa kohë është kërkimi e gjete? Kam afërsisht 2-3 muaj që kam ardhur lokal me lokal, edhe kam kërkuar me gjithë dëshirë që të punoj edhe unë, të jem edhe unë në punë. Mos e humb kohën time kot më koti, po ta humb kohën me punë e me njerëz. Mm-hmm. Edhe më panuan. Në një lokal më panuan, jam shumë i lumtur. Tani, sa ditë ke që ke filluar punën? Afërsisht një muaj që po punoj mrekullisht. Një muaj, si të duket? Pak e lodhshme, po plot me gëzime, plot me adhurime të bukura. E në fakt, edhe për të shkuar në punë, unë di që ty të duhet të bësh gjysmën e rrugës me makinë dhe më pas 2 kilometra në këmbë. Pra dhe për të shkuar në punë, ke një rrugë të gjatë. E kam pak rrugëtim të gjatë, po prapë të prapi nuk dorëzohem. E i them vetës që puna duhet edhe puna duhet bëhet. Nuk ka rëndësi se si është rruga, na pengon rruga, po s'na pengon rruga, duhet e ecim. Niku, momentin që ke filluar punë, parë le të themi ditën e parë që ke shkuar në punë, si të kanë parë klientët? Klientët më kanë parë plot adhurim, shumë plot gëzim, më kanë dhënë buzëqeshje, po ka edhe shumë një numër i vogël që kanë patur edhe pak negativ. Një koment për buzje, për shembull, me të qeshur, janë abitur, edhe sikur s'm kanë afruar, po shumica e njerëzve më kanë dhënë komente të mrekullueshme, komente të mira që më kanë afruar. Ajo pakica e njerëzve që ti sapo the ato që të përbuzin ose qeshin, je përgjigjur? Ke pasur momente që t'ja kesh kthyer apo thjesht nga që është klient e ke kaluar si situatë? Jo. Nuk i shprehem titrit sa do ta ketë me të keqem me mua, por nuk i shprehem titrit që t'i jap një koment edhe unë të keq. Nuk më pëlqen. Jam një tip që e tha nuk ka problem, e marr me sportivitet, s'ka gjë. U bëj, e tha një fjalë, nuk u bë ndonjë gjë. Edhe nuk jam një tip që t'i kthej me inat për shembull ose me koment siç më ka dhënë të jap një koment të keq, po nuk jam ai tip. E na shkalon. Po, patjetër që po. Niku, ndërkohë, është e vërtet që ti ndëron televizionin? Po, e kam shumë dëshirë të njihem shumë në për televizionet, edhe ditë të them që të bëj për çdo njeri atë që e meritoj unë edhe t'ja tregoj që çfarë vlere kam unë, çfarë bëj unë për njerëzit që t'jenë në lot gëzim edhe adhurim të kenë një buzëqeshje për të më shikojnë mua në për ekrane. Po në që kuptim, përveç intervistave, qëfar aspiron ti në televizion të bësh aktor, gazetar, më thuaj pak? E kam shumë në ndër një aktrim, të jem një aktor i mrekullueshëm. E bej të ama me gjithë shpirt, që e tregoj se qarë njëri u jam, edhe t'i jap njërzve plot gëzim që të thojnë e ky e ben të ama më punës të si gjithë tjirët që janë plot aktrim, po edhe ky e rregullon gjendë të ama më si që duhet. Pra dëshiron të bësh një aktor, të marrësh pjesë në për filma, apo jo? Pa tjetër që duat të njëjmë sa më shumë në për ekranet. Mm-hmm. Në ekranet shqiptare, që t'jemi një tip që t'a di në gjithë popli që qëfar është Niku, qëfar i Niku dhe qëfar i dhuron Niku me gjithë shpirt të gjithëve.
Niku, ti je një person pak komplekse dhe kjo të jep një vlerë shumë të madhe dhe me shumë kurajo. Por dua të di pak për diçmërin tënde në Pogradec. A ofron qyteti Pogradecit facilitete për ju që në fakt mbase keni më shumë nevojë? Jo, jo, është një qytet shumë i vogël edhe nuk merret me këto gjëra. Është shumë numri i vogël edhe nuk na lidh fare puna të na futi neve në këtë gjë. Nuk ju krijon kushte, qoftë në transport, qoftë në asnjë gjë? Asnjë, vetëm me mundësirat tona, për shembull me mundësinë time, si transporti, si çdo gjë, edhe me mundësinë time, me parantime. Mendon që ka dikush që mund të të ndihmojë i e drejtuar institucioneve shtetërore? Po, ka shumë, jam sigur që ka shumë, po jam përballur, po nuk na kanë ndihmuar, nuk na kanë afruar fare. Kam patur qefin e tyre dhe ratin e tyre. Nuk i jesh dukur kur jam kam vajtur unë, i jesh dukur si punë mikrobi që shneti të më vish këtu të më në ngatrosh, shiko punën tënde, gjëra kështu, komente të vogla. Edhe nuk të kanë ardhur në ndihmë. Jo, fare. Kthem drejtën fare. E kuptoj. Niku, ti tashmë ke filluar një punë të re, patjetër ti aspiron televizionin, sapo e tham këtë gjë, ke një shkollim të lartë dhe patjetër ke edhe një profesion. Por ku do të shkosh ti? Pra, mendon të qëndrosh në Shqipëri, a ke ëndra më të mëdha, sepse të shoh shumë ambicioz? Patjetër që në Shqipëri, vetëm Shqipëria është një gjë që e mrekullueshme me njerëzit tanë, të një gjuhë dhe plot të gëzim, sepse është edhe vend i bukur, po edhe me njerëz aq të mirë. Ka edhe njerëz të qinj, po ka edhe shumë njerëz të mirë, që e bëjnë atë që duan edhe tregojnë atë që ja kush jam. Ke menduar të vish në Tiranë mbase do të ishte më e lehtë edhe për ty të deportosh në botën e televizionit, kinemas? Pa tjetër që po, pa tjetër. E kam në ndër shumë. E kam në ndër që Tirana të jetë për mua me njerëz të mirë. E njërës të afruesh. E kuptoj. Niku, cila është vërshësia me madhe që ti hasë në përdiqëmërin tënde? Vërshësia ime me madhe është që të më afru njërës i sa më shumë, për shemë, të kejnë atë dashuri. Këta dua më shumë nga terve, që për shemë të kejmë në ca njërës që të më mështesin, se të japë edhe vetë shumë fort, për shemë vetës. Ke shoqëri të madhe, pra shokë, shoqë që del, apo preferon të rishë vetëm? Jo, vetëmia nuk më pëlqen as pak. Kam shumë shok, kam shumë shoqe, edhe jam shumë i lumtur që kam këtë shoqëri që më rrethojnë me njerëz të mirë, që të bëjnë krenar, për shumë gjë. E kuptoj. Patjetër ti je shumë krenar dhe i përmbushur me sa shoh edhe me shumë kurajo. Ndërkohë për të rikthyer pak punës së re si kamarier, ti nuk e kishe bërë më parë apo jo? Ishtë era parë që po e bënë? Po, ere parë që të punoj edhe unë, të të rikotë. E kuptoj, ki profesion, qëfar ka të bukur dhe qëfar patë në fillim të vështirë për të mësuar? Pak të e vështirë është të kë shërbimi, po e mora kolaj, e mësova shumë kolaj. Edhe më shumë të kë njërzit, që të mësojsh sa më shumë të kë njërzit për fjallore që do t'japin ata për të folur në atyre, edhe që t'ja këtej t'ama të folur në edhe unë t'ama. Kë pasu ndo njerë në jetën tënde, kur ti të është dashur të, le të themi të debatosh me njerëzit që t'kanë komentuar negativisht? Po, kanë shumë njerëz të atyre që kanë dalë, po nuk më ka përqyër vetë që përshemë t'i këtejme edhe unë me natë, si që më tha ju, e t'i këtejme unë në kejtë. Po, asë njerëz ja ke këthyër, asë njerëz ke debatuar? Jo, jam një tip që e largoj, nuk më përqenë që t'ja japë edhe ati, se t'ja japë betë, me gjaja me keqe pasaj. Se, s'ka qële, e tha nuk ka problem, rri më mirë në forësën time, se s'ta t'japë edhe unë nga koja ime, fjallë banale ati, fjallë të rendë, nuk më përqenë. Dhe bënë shumë mirë. Niku, në këtë moment, po në ndjekin shumë njërës që mund të jenë menanizëm ose mund të kenë problemet të tjera. Më trego pak qëfar mund t'i themi, qëfar mesajë i e ti atyre sot që të ndjekin dhe qëfar duhet të mendojnë, qëfar duhet të bëjnë për jetën e tyre për ta bërë më të bukur? Unë japë një mesajë për të gjithë,
Po sidomos për ata njerëz që janë si unë. Dua t'i them që mos ngelen të vetmuar, mos ngelen të mbyllur, po të jenë të gëzuar e të dalë. Të njihen me njerëz, të njihen me çdo gjë të bukur, që mos ngelen, mos kenë atë problemin e tyre që të rrinë të vetmuar, sepse vetmia është gjë shumë e ndyrë. Edhe të kenë një gëzim të madh që të dalin, kërkojnë edhe atë që duan. Ta bëjnë me gjithë zemër. E vërtet, shumë mesazh i bukur, Niku, edhe unë të falenderoj shumë, të uroj edhe njëherë për punën e re. Shijoje, pa tjetër se është një eksperiencë pune, shumë e vlefshme për ty. Të falenderoj dhe mbase mund të shojmë në televizion. Faleminderit, faleminderit, jeni shumë të respektuar. Faleminderit shumë. Faleminderit, gjithë të mirat, mirupafshim. Mirupafshim, mirupafshim, mirupafshim. Shkëputemi për pak, minuta publicitet, shihemi pas pak.